Kryeminister, pas më shumë se 10 orë dëshmi në Komisionin Hetimor. Ju tha që interesi juaj ishte të sqaronit qytetarët në lidhje me pretendimet e opozitës. Ja arritët qëllimit? Këtë gjë do ta thonë qytetarët kur të vi radha që të flasin dhe populli kur flet, flet me votë. Pjesa tjetër, besoj që ishte një maraton që vlejti, u dëgjuan të gjithë, u dëgjuan të gjithë ato që kishin për të thënë, dhe kush ka sy le të shohë, kush ka vesh dëgjoj, kush do le të kuptoj, kush nuk do, nuk do, nuk ke çaj bën, kështu që nuk besoj se... Drama ju përmësuat që vlera prej 4-3 milion euro është fakt është një vlerë e cila nuk u shpjeguam nga ana dhe antarëve. Qa do të ndodhi tani në vijem? Qëfar nuk u shpjeguar? Paktën nga ato që ka përpretendojë nga antarët e komisionit, vlera prej 4-3 milion euro është një vlerë e cila nuk i dha shpjegim në dur antarët. Tani qëfar pretendojë dhe ndodhë në vijem? S'kan që shpjegim të javin antarët, sepse 4-3 milion euro nuk e existon. Bëhet fjalë për një shumë e cila është për deri në vitin 2027 si angazhim për të vazhduar të paguhet mbledhja, përpunimi dhe transformimi i mbetjes në energji. Kështu që s'ekziston. Pra nuk është se është sot në argën e shtetit, apo ka dalë nga argën e shtetit, apo dhe u krijua një narrativ shumë ullët në gjitha aspektet që kishte nevojë për të zbardhur dhe ju e patë që u dha mundësia që ta thonë dhe më në fund fare u pranua nga zonë Tambaku që ju nuk mund të koncesiononi të ardhme. Pra bëhet fjalë për një angazhim shumë për te i moshës time politike po e po, por edhe moshës politike të vetë zonës Tambaku në basë. Kështu që është e gjitha një farsë e orkestruar për të baltosur dhe për të bërë atë që kanë bërë gjithmonë. Ashtu si kundër, e thash përsa i takon hetimit nga SPAK-u, përsa i takon dëshimeve dhe akuzës për korrupsion, është një linjë tjetër komplet që ka të bëjë me përgjësi totalisht individuale, të kujdo që akuzohet se pas shpinës së qeverisë, pas shpinës së institucioneve, pas shpinës së publikut, ka hyrë një marrëdhënie korruptive. Për këtë kemi bërë reformën drejtësie dhe për këtë kërkojmë që të ndahen gjërat. Qeveria ka punën e vetë, ministrat, zëvendësministrat, të gjithë ata që punojnë në linjën e pushtetit ekzekutiv kanë punën e tyre. Opozita deputetet kanë punën e tyre, drejtësia ka punën e vetë. Nuk mund të jetohet në një vënd të këthyre në ferë nga reciprociteti i akuzave, gjithë hajdut, gjithë kriminel, të gjithë të tilë, gjithë të tilë, se nuk mundet më. Përndaj për indajmë gjërat dhe gjërat do ndahen, pak në pak, nuk diskutohet, do kërkoj e kohën e vetë. Pa tjetër, po unë jam shumë krenarë, për këtë që ne jemi sot në një fazë që letë ma thotë kush e ka imaginuar deri për para pak vitesh, se do të kishim ish ministra që janë dënuar apo të akuzuar në arrest me burg, do të kishim një hetim që është komplet i pavarur dhe që nuk ka lidhje fare dhe s'do t'ja di fare se çfarë mendojmë ne, çfarë mendojnë ata, por ecën për para, do të kishim edhe këtë shkëmbim, kështu që është një janë shenjat e parë, një transformim që kërkoi kohë, se ky vend nuk ka pas drejtësi kurrë. Nuk është se kishte përpara komunizmit, erdhi e prishi komunizmi, apo kishte përpara bas komunizmit dhe erdhi e prishi ku diu se kush. S'ka pas kurrë një destinacion ku në gjykata t'i jepet drejtësi. Janë havat e parë, domethënë është një pranëmbetje shumë e thellë, shumë e thellë, nuk dilet nga pranëmbetja e thellë se dua unë apo se duam ne, po kërkon kurajo për të bërë reformën dhe patëm ne, nuk e patëm të tjerët para nesh, kërkon
vendosmëri për ta çuar para, ne kemi vendosmërinë, kërkon durim të madh, kërkon të shtrëgosh dhëmën dhe kur përballesh me vendime që do doje të vije ulërimën, por ke vendosur të investosh në këtë kulturë të re dhe të tjerë pastaj. Zoti kryeminist deklaruat që jeni krenar me inceneratorët, gjithashtu me bashkëpunimin me Lefter Kokën për periudhën që ai ka qenë ministri i mjedisit. A do kërkoni asistencën e tim projekte të ngjashme në të ardhmen? Tashi, me gjithë respektin, të ndalova këtu mbas 10 orësh për t'i respektuar juve, po për këto pyetje bëni mirë që të mendoni dy herë dhe të mos imitoni shëmbujt më të këqij që i kishit sot për para syve. D'akord? Kjo është mungesë, kjo është mungesë etike dhe unë po mjaftohem për momentin duke thënë që bëni mirë të mos imitoni shëmbujt më të këqij. D'akord? Dhe mua më citoni drejt dhe ironit dhe këto mbeturinat e jargonit politik mos i sillni në mikrofonin tuaj me gojën tuaj. Mendoj unë. Pastaj ju zgjidhni vetë, vendosni vetë. Zotë Rama thatë që unë se unë një më shumë, një më pak i kam shumë, i kam xhagajdur përballë, kështu që s'bën në ndryshim. Po nuk është mirë, sinqerisht. Je djalë i ri, nuk është mirë. Kjo nuk është kulturë gazetarie, kjo nuk është etikë. Deklaruat vetëm, nuk është. Zotë Rama, çfarë deklaruat? Deklaruat që është krenar me insenator. Po çdo më thon a do kërkosh asistencë? Çfarë do më thon kjo? Asistencë duke qenë se deklaruat që keni bashkëpunuar dhe ka qenë një periudhë mirë bashkëpunimi me zotin Lefter Koka. Shiko, ta fash. Jeni krenar për gjithë. Të këmbgulësh në gabim është djallëzore. Të gabosh është njerëzore. Ja thash atyre, po ta them vetë se do ti e meriton. Urdhë. Si ndiheni që pas më shumë se 20 pas gati 20 vitesh ritheni të dëshmoni një komision hetimor dhe qëndroni për gati 13 orë? Sa u bën 13 orë? Apo 10? Po jam mamë se me këto shifra të gjithë i bë ama llogarisëm orë tona të punës prandaj. Ai llogarisëm elektrareja. Orë tona të punës. Jo, ju keni qëndruar më gjatë në fakt. Si u ndjeva? Është fatkeqësi që të shohësh që në kaq shumë vite ka ndryshuar edhe një gjenerat aty dhe këta janë po ata. Është fatkeqësi shumë e madhe, shumë e madhe. Drama do ndonjë pa dy për akuzat që bëri Luciano Boçi që ne kishim grupin strukturuar kriminal. Do të marrim një herë kohën që mbaroj gjithë hetimet spaku të çoj të gjithë akuzat nëse ka të tjera në gjykatë. Dhe pastaj sigurisht që çështjen e grupit të strukturuar kriminal do ta trajtojmë në gjykatën përkatëse. Nuk flas për emra, po me siguri që për fatkeq, e them për fatkeq se nuk është dëshira ime, tani e kemi bërë gjykatën si një vend ku takohemi me zyrën Tabaku, do takohemi përsëri, po mbasi të mbaroj kjo. Zyra Tabaku është recidiviste për shpifje. Më vjen keq, por do më duhet ta bëj prapë sepse është shumë nuk ndodh. Nuk ndodh në asnjë vend. Sa duhet tensionuar të jetë lufta politike, që një politikan, një parti politike, një politikane të angazhohet me publikun për të ngritur akuzën e një grupi të strukturuar kriminal. Është diçka që nuk ndodh. Është përtej. Dhe por sigurisht që jo përpara se sa të bëhet i gjithë hetimi. Kur mbaroi gjithë hetimi, jo i komisionit, se ky është hetim. Kjo është një farsë. Po hetimi i spakut, atëherë sigurisht që do shkojmë gjykatë patjetër. Si që nga kjo muaj të tërë rroganis kokën e dynjas, u vodhën 430 milion, i vodhën ku janë? Kemi ndonjë pendesë për këtë strategji komunikimi që evonuat ka shumë përgjigje ndaj akuzave që ka bërë opozita për gati më shumë se 6 muaj. Rita të mbronte Big Brother, mirupafshim. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.